Guess my country. Where I'm from? I don't know. Ukraine? No. Litva? No. Russia? From Kosovo. Kosovo, Mimrama. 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 A je mir? Mir, falinderit. Ju si jeni? Mir, mir, alhamdulillah. Prishtina të tëmë? Prishtina të jo, from Peja. Po. A e din Shqipena? Pak, pak. Pak? Po. Pse qatë lidhë me Shqipen? Turiste. Turiste? Po. Ok, a ki shumë turista shqiptar? Puno. Punon? Po. Puno. Mir shumë. Which word you know in Albania? Albania, Shkupe. Which word? Natën e mirë. Natën e mirë. Faleminderit. Faleminderit. Morë paqe. Miru pafshim. Puna mbar. Puna mbar. And vam morosa, I don't say now. Okay, don't say. Maybe say? No. Little okay, mamush.